Paslar gimi nuk kemi pas në kontakt kështu do të thon bashkë me atë, po e vetmi arsye do të thon që jam e prekur, se unë gjithsesi kam respekt, është një vajzë, një femër, nuk e di, shumë e zoja për veten e vet. Ua kam shprehë do të thon gjitha gjërat, çka kam pas? Ua kam tregu pikat pse jam tu dal, diçka që u dashmë me më kuptu, se normalisht e diçka që unë duhet të tim aty për kontrolla gjithçka. Neve zakonisht bënim xhirimet mëngjes. E unë çdo mëngjes duhet mamin të qojë në kontrol. Pa. Se normal, operacioni shkoj që shka në regull, po prapë se prapë nuk duhet të lëshë të duhet terapia për me mbajt aty ku duhet. Edhe ju thash, që ose që mos dalë unë e keq, as ju keq, as publiku keq, me kuptu di shka, dvi si njeri, si që kam hy, të jabë një shërim para publikut, të them që kam edhe të lëvizit. Të jeshtë ferë me publikun, pa. Po, të jem ferë edhe me publikun, edhe me produksionin, edhe me gjithka. Një gjë e tilë mu nuk mu leju. Nuk e di përse, direk u shkëputën kontaktet aty për aty, edhe ju rëjë gjithat mirat edhe atyre, nuk kam që atë, nuk ishaj do të.